Nu am mai nimic. Mr. Gita, Mirfa, how are you, Mr. Ali? Fine, how are you? Thank you very much. Thank you, thank you. God bless you. Une sincerisht shpresoj që në kapacitetin tim si kryetare komunës kom armi u bo për hajrë juve komunën e re. Por që kjo është e para ma e rëndësishme. Sin qytet, sin fshat, nuk kom premtu as mrekulli, as kom premtu miliona. Qka kom premtu? Kom premtu një pun paljoshme timen si kryetare dhe gjithë stafit tem që mi regullu krejt ato që farë nuk është regullu deri tash. Ju kom thonë edhe ma heret në Rogov kom qenë, i kom thonë, ata që vinë mi ju premtu edhe mi ju thonë një ndreqi rrugen, kanalizimin në sjelësin qitë ma votën, thuj jo se qëtu i ki obligim me në ndreqë, qka mund dhe shtes me bom. Sot me veti këtu kemi edhe programin, që unë i kshalion edhe këtu në bazë veti, që ju mundën imi pa, gjana cilat jënë te për konkrete, gjana cilat ne besojmë, përveç asfaltit e këto që duhet mu bo dhe jënë ishdasht me qenë të kryme, ne i kemi përfshi ato në program që brenda mandatit par të kryet infrastruktura, të punojmë ma shumë në kuadrët bujqësis, kuadrët ekonomis edhe vendeve të punës. Partia jeme beson në një fjallë, thuet, e mëson, ja jep njerit një peshk e ushqem për një dit, e mëson me peshku e ushqem për jetë. Ne nuk e kemi idenë me ardhë edhe as me blje vota, as mi e pare për një ditë ose për një muj, po në fakt mi ju hapë vendet e punës edhe mi ofru mundësin që ju vetë mu ushqy për të njetën. Ka kalu koha kur na duhet mi thonë dikuj që për një përfitim afat shkurtër mi sakrifiku tardhmen afat gjatë, ose mi ju marë tardhmen fëmive. Shumë sende nuk funksionojnë që është një tonë, edhe faj gjithë o jetim. Sot në fushat, ata e fajsojnë qeverin qëndrore, na i shojnë plët sende që si janë aplikun në qeverin lokale. Qka janë transishme që duhet me qenë edhe për ju, e edhe për gjithë qytetarët e komunës Gjakovës. E para është që mi pas një komunë edhe një administrat profesionale. Njerës të shkollës, për njerës që i përfacojnë kretë komunën. Jo shkën të aty në komunë, i ki vishme së me thonë kretë një familjes që janë shpërndane për dritorate. Komuna duhet me qenë një vend ku se cili njeri e merë me mishë me shpirt punën e vetë. Unë e shohë që aty të hapet zyrja për promovim të investimeve edhe për zyrja e zhvillimit ekonomik e cila e tregon krejt që ka ka komuna Gjakovës. Do me thonë vjen një kompani dënë me investu. Një kompani për me investu duhet me pas informatat për komunën, duhet me ditë ku mi quë dhe që ka kërkojnë, edhe mi pas njerës profesionista. Që ato e kom bo dhe në ministri ku kom qenë edhe kom pas shumë sukses. E ajo do të thonë është një prej gjanave të para që do ta bëjnë komunë. Tjetra është fondet për bujqësi edhe për kompani, për fabrikat vogla edhe fabrikat mesme. Ne kemi kalu në për një kotë vështirë edhe hala sot, ose jemi ty prit pare prej jashti, që na binë diasporës tonë, faliminderit prej tëne, nuk e kanë lënë popullin me shku në varfënit s'kajshme, kam pru pare, po qysh mi bo ata që ato pare me na besu edhe marë mi investu këtu? Qysh mi bo ata që ku janë në Gjermani, në Zvicër, në vendet të Evropës, ata me thonë sa i mledhi unë edhe ju qoj për shdo muj ka 2-300 euro, i mledhi për 2-3 vjetë edhe ju ndimoj mi hapë një firmë të vetën edhe me punu njështë këto. Në gjanë e parë që komi bo si kryetare komunës, është e para mi organizu konferencen e donatorve edhe e dyta konferencen e investitorve për komunë Gjakovës, ku komi prezentu krejtë komunën. Komplet mundësi, investimeve në bujtësi, mundësi në prodhime dhe në hapje të fabrikave. Tjetra, qka mund ka bre edhe po mbre edhe ju thash ma heret. Trajtimi i ujnave të zeza, bërlogit, shtretërve të lumejve. Smoj me besu që sot, qytë janë isë pi qendrës Gjakovës lumit krena, e dejt ku të shkon në Renik, e ndri, e në krenë, krejt jënë degradurë. Qa që keqë janë, sa sot janë infektuse. Sot një qytetar mu afru, e kom bo shprehi me dalë mas dite ka një ore gjys, kemi qitë një shator në qender edhe një diku në blok 3, edhe ofrojmë qaj, bisedojmë me qytetarët. Sot më mërë një qytetarë, tha, jetojmë andej stacionit autobusave në Gjakov, jë marë, tha, pikroacis e kom ble shpin, kom rezik saher, që lumi, saher bjen shi, lumi me mama shpin, hin ujnat e zeza. Në qytet është, flasë për një qytet i cili është zhvillu, me një plan që është katru urbanistik,
edhe pa trajtim tujnave të zeza. Unë për ju thëmë që atë punën teme që e kom bozi ministre, sa e nartë, me të qeverisë të Austrisë, me të Belgjikës, me të Komisionit Evropian, këtu e në projekte që i financojnë atabe, të do të si komun vetë më shkuti me projekt edhe me ta kry. Që shilenti qytetarët e tu, banorët e tu, me ti marrë ujnat e zeza, mësme pas kanalizim, mësme guxu me dalë të dera se të kap infekcionit. Njëjtë është me asfalte me trotuare. Kryen asfaltet, tash është asfalti para zgjedhur, këtë thojmë, na e manë denë dhe torë, shkuj asfalt që e të shtrymë që tash. Nuk e manë magat, jo për ju garantoj, që a di këshurën e që shumë borru. Halo pa u kry mirë, janë i se prishë diku tjetër. Për arsye se ajo është vetë sa mi marë një votë, që aty edhe mi jep do premtime treqme, ose halo ma ketë që pi vojnë, kur pi qënë dy kamiona zalë. Ma bërë se nas jenë atë kohë e zgurit me ka dy kamiona zalë, këtë hajde se të jep ma votën. Këto gjana e që kryen, për duhet mu kryu mire mbarë, duhet mu kryu për tërë njësaj. Duhet mu shpërnda në njërët mirë fillt edhe me pas rruga, trotuar edhe siguri. Sot rrugve tana, ecin fmit për shkollës, ka 3-4 km, hec s'ka i trugës. Edhe o gjuna, veç neve në vrahen fmit për shkollët ju këthy për shkollës. Fshatit do 3 km vinë zonësat, beke drejst. Fshatit juj, unë ju kom premtu, ma keni lyp një shkollë dhe 4 vjeqare, edhe për ju thëm, e lojt një maru e para, edhe e dyta, po të kalzoj që ajo edhe në kofshit komun veti, kom e punu me ju siguru fondet që ju atë shkollë mi bo. Për komun përshim. Anoj, për arsye se e di vetë, këmë thonë edhe ma heret, se se cilin vendim që e marë, e qesën veti edhe në fmitë mi. Qysh isha ndihon fmija me ecë 3-4 km? Nisoj është e punë. Nisoj është e punë. Drejtori shëndetësisë miret me ndërtimet banesave, ose miret me dosende tjera, nuk miret me shëndetësineve. Ose siguron qysh mi nxirë barna të pijë spitalit, edhe me shkus ato barna në përbarnatore mu shqip me pare, e mës me pas, kur kush aty, kur shkon, e sidomos fukaraja mi pagu një ma tjeshtin bar ose infuzion. Unë e krejtë të për ju thëmë, jo se po du mi është ti juve, me thonë votëm një mu, se po më vim vota ju e po du me ikë për aty vjetë. Me pas dasht, unë e me ikë, unë jëmë kone ikëne. Unë jëmë këthy, kjo e pa që punë nuk për ndrejqen. Unë jëmë martë, sot e pata takimin me komisionera dhe ju thash. Oshtë hera e dytë që i kom ikë se i gari. Herën e dytë, jëmë këthy për mi ndrejqë një padrejci që u bo herën e parë. Pse? Hajde që u bo padrejcia. Po heki dzit e ullinit komuna Gjakovës. Kush hajrë nuk pa piksaj qeverisje. Heq ama bashk kur kush. A shtin fjall, a u mundun me përqa, a rajten, sa, mojten, jo, kena mi ndrejq, to kena mi boa, to kena mi zhvillu. 2009-ten, thëj keq kryetar, i kom kry infrastrukturën ta zhvillimi ekonomik. Ta shapet për thot, e kom kry infrastrukturën ta zhvillimi ekonomik. Jo, më falj, u bo 7 vjet, e kusur edhe skibo, skimo që ka me je, u kry kjo pun. Heq, mbaroj. Nuk mundet as kryetari i partisë vetë marrë me thonë jo vota për to votë për mu, jo shoki ti e në Prishtinë. Ky po jetë këtu. Ky po jetë këtu e na po jesim me to, e na qyteti janë po degradohen. Jo ka pas zhvillim, cili zhvillim? Ti sot blerë, shite një ari tokë në Gjakovë, shite një ari tokë në Pejën, Prizrenë e Sheqmimin. Gjakova o masulti. Sot ti djenë dikush me pak pare të ablinë të gjyshë se në qytetit Gjakovës. Pse? E para s'ka ekonomi, zhvillume, njerës tjerë në varfni dhe i ka ra vlera gjithë shkafi. Tash, hajde ju, ndiva dhe që to, thanë ju, ajo s'ka mujtë mi ndimu qytetit vetë si zavendës kryeministrë, tash përdo mi ndimu si kryetare. Po problemi o konë të që kjo kryetarë, se onë t'i ngjehi iniciativat, më së thëmë derin dhe, qka kom dasht me bo, qka së më kallon me bo. Dhe sa mu deshtë, mu pohor një vetë Kosovës e me dalë me televizion me kalzu që aj mu mi qëtë shirita dhe zëmlen me hinë qytet temin. Deri sa ata tash sot, menzi nisëm iniciative në aeroportit, dujnë televizion, tha, lërgë dur për pronave të Gjakovës, aeroporti është i qytetarve të Gjakovës. Kur pishet ashtë që po bëhet aeroportit, thot, jo, valla, unë e kom bo. Tash mira, mi thona, apon me vendos ti mas pari, apdo me mdojnë mi bo, apdo mi bo ti. Një që ashtu për zonë ekonomike. Ti s'mundesh me zhvillu qytet pa zhvillu industri. S'mundesh me zhvillu qytet pa zhvillu bujtësi. Për bujtësi vjen dikush i lyptok, thot valla s'kom tok të komunës. Për zonë ekonomike vjen me thonë, valla s'kom tok komunës, s'muj me mbo. S'muj me ndërtu fabrika, s'muj me frutok. To janë fjallë dikuj që vesh dërë me të mbajt peng edhe dërë me jam shenë, me janë zonë frymen gjithë shkafit. E rëndësishme për ne është një sen, që qëto hale, qëto brenga t'juja, na mi ndite jo, e na mi bisedu me ju, e ju mi vendosë. Ju e vendosni, a ju duhet mas pari shkolla,
a është ka tjetër, po mbi gjitha ju duheni me qenë ata që ju e shini veten, ty jetun këtë vend edhe ty pas punë këtë vend. Se njerin t'i shtroja krejt bënja lull edhe nesër nëse i krym krejt investimet, kur s'ka me shkun në punë nesër, dikush mu qunë me njës me shkun në punë, apet nuk i vlena jo. Për ne është e parapame që edhe fondi për dërmarje, për menda, për kompani, për dhuse, edhe fondi për bujtësi, me qenë baza vjetore. Veç a dine dhe a munden me punu. Si s'dine s'munden, po vjen keq. Por si t'jeti jaft me punu, që kjo është barabarsia, që ajo ngritet shteti. Ngritet edhe komuna, ngritet gjithë. Veç kur jenë bashk, unik, një, edhe kur jenë përparon. Gjashtu njështë dhe kur përparon, kur kitë hyra, kur shkollohen fmit, kur ndihesh i knaqur, ti mendon për ma shumë. Ty mendu ju me përparu individualisht përparan shtetë. E qatë mundësi, na duhet mi qelë rrugë. Qatë rrugë që në konë qelë në dejtë tash, na po shpesojmë që kena me mujtë ma strenë antori, edhe besoj që bashkë kemi me qenë jo në vetëm të bime politike, në fakt, hiq të bime politike, veç projekte zhvillimore, cilat kam i quket vend përpora. Ju falenderoj.